Me mbrëma gjithve të nderuar teleshikues, ndër të tjera, në këtë edicion informativ do të ndiqni Departamenti Amerikan i Shtetit mbështet punën e SPAC por bën thirrje që të rritet lufta ndaj korrupsionit. Drejtuesja për Europën Jugore dhe qendrore në këtë departament, Colin Hyland, tha në Tiranë se ulja e korrupsionit do të antarësojë Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe do të rrisë investimet e huaja. Ryan Wesley Ruth u arrestua nga policia amerikane pasi dyshohet se do të bënte atentat ndaj kandidatit për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Shërbimi sekret gjeti në vendin e ngjarjes një pushkë të llojit AK-47 me të cilën dyshohet se do të goditej Trump. Kjo është hera e dytë që ish presidenti i shpëton atentatit. Analisti amerikan Edward Joseph i bën thirrje Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian të mos sillen butë me Serbinë, pasi ajo sipas tij po destabilizon Ballkanin dhe po bashkëpunon me Rusinë dhe Kinën. Analisti amerikan tha gjatë një interviste për Radio Televizionin Shqiptar se Perëndimi duhet të ndryshojë sjellje me Vučić. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve kërkon investim nga qeveria për ndërtimin e sistemeve anti-dron. Drejtori i burgjeve tha se grupet kriminale mund të përdorin dronët edhe për ndonjë sulm mbi sistemin e burgjeve apo ndaj rivalëve të tyre. Qeveria reflekton duke ulur në 3 nga 5 vitet që studentët e mjekësisë duhet të punojnë në Shqipëri pas studimeve. Një tjetër përmirësim i ligjit ka të bëjë edhe me mjekët e rinj që nuk punësohen brenda 3 muajve të parë. Ata do të paguhen me 80% të pagës, por studentët e mjekësisë kërkojnë anullimin e krejt ligjit. Këto edhe shumë informacione të tjera, menjëherë pas siklës. Mi mbrëma gjithve, kjo është revista televizive, unë jam Blerta Tafani. Departamenti Amerikan i Shtetit mbështet punën e SPAC por bën thirrje që të rritet lufta ndaj korrupsionit. Drejtuesja për Europën Jugore dhe Qendrore në këtë departament, Colin Hyland, tha në Tiranë se ulja e korrupsionit do të antarësojë Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe do të rrisë investimet e huaja. Vendet e Ballkanit Perëndimor fillimisht duhet të unifikohen si një treg, mes tyre më pas mund të bëhen pjesë të tregut më të gjerë, siç është ai i Bashkimit Evropian. Kjo u theksua nga drejtuesja për Europën Jugore e Qendrore në Dash, Colin Hyland, gjatë fjalës së saj në konferencën ekonomike për Ballkanin Perëndimor. Zyrtarja Dash vuri theksin në luftën kundër korrupsionit, ku ndalë edhe tek mbështetja që shqiptarët duhet të japin SPAC-ut. Korrupsioni është një çështje madhore jo vetëm në Shqipëri apo Ballkan. Në Shqipëri ky problem duhet të kaluar me ndihmën e SPAC. Nëse vendi mund korrupsionin, do të integrohet në Bashkimin Evropian dhe do të tërheqë më shumë investime. Duhet të mbani nën kontroll korrupsionin dhe ndryshimet ligjore që bëni duhet të jenë në përputhje me Bashkimin Evropian. Ne si SBA do t'ju mbështesim. Ndërsa përfaqësuesi i Bankës Botërore në Shqipëri, Emanuel Salinas, vuri theksin në shtimin e vëmendjes në kapitalin njerëzor. Duhet kushtuar më shumë vëmendje kapitalit njerëzor, duhet ngjetur pikat e dobta të sistemit të formimit të këtij kapitali dhe duhet ndërhyrë në to. Përmirësimi i këtij kapitali fillon me edukimin. Duhet më shumë hapësirë në punësimin e grave e vajzave që kërkojnë punë me orar të shkurtuar, si dhe për të rinjtë të papunë, duhet më shumë trajnime. Gjithashtu duhet të njihni më shumë dhe vlerën e diasporës tuaj. Një fokus të veçantë në këtë konferencë u kushtua edhe përpjekjes që duhet bërë sa i përket dekarbonizimit dhe incentivave mjedisore dhe qeverisëse. Kryetari i Partisë Demokratike rrëzoi sërish akuzat e ngritura nga SPAC në dosjen e tij. Berisha tha se çdo veprim i tij financiar është i deklaruar në Inspektoriatin e Kontrollit të Pasurive. Gjatë konferencës me gazetarët, ish kryeministri u përgjigje dhe parashikimeve të zotit Rama për mandatet e pritshme të opozitës në zgjedhjet e ardhshme. Maltezit e cila nuk ka qenë. Sali Berisha i rrëzoi sërish përpara gazetarëve akuzat e shkruara për të në dosjen e SPAC. Në një konferencë online me gazetarët, ish kryeministri tha se çdo shpenzim i tij dhe i familjes së tij janë të deklaruara në Inspektoratin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Nuk ka në mënyrë absolute asnjë shkelje ligjore. Dhe ata që mendojnë se është rishfet solidariteti familjar, ata nuk kanë familje. Gjitha më ka të deklaruara 100% në institucionin e ILDKP-s. Por në konferencë, Zotë Berisha ju përgjigj edhe parashikimeve që bëri kryeministri Edi Rama pak ditë më parë për numrin e mandateve që mund të marrë opozita në zgjedhjet e ardhshme. Edi Rama do marr ato që mori Ramizalia në vitin 1992 dhe asnjë vot më shumë. Në çdo zgjedhje të lirë, mos besoni pollet,
në të gjitha pollët të narkodiktatura, diktatori i ka në qill treguesit. Kjo dalje e Zotit Berisha u bë vetëm pak ditë pasi ai u mori pandehur zyrtarisht nga struktura e posaçme antikorrupsion. Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal prezantoi sot sondazhin më të madh të opinionit publik edhe të biznesit në rajon. Të dhënat e publikuara flasin për një mosbesim të lartë të qytetarëve të Ballkanit tek politika, ndërkohë që fenomenet më shqetësuese përgjatë vitit të fundit janë rritja e çmimeve dhe korrupsioni. Rritja e çmimeve, inflacioni si dhe korrupsioni janë në krye të fenomeneve më shqetësuese për të rinjtë të Ballkanit perëndimor, duke zëvendësuar papunësinë si çështja më problematike pak viteve më parë. Janë këto disa të dhëna të publikuar në kuadër të Balkan Barometrit, i cili krahas pasqyrimit të dhënave të vitit 2024 paraqet edhe ecurinë e 10 viteve të fundit. Është e kuptueshme sepse rritja e çmimeve dhe inflacioni për vendet e Ballkanit Perëndimor sot janë më pak, pra rritja e çmimeve është më pak e përballueshme edhe sa në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që inflacioni prezent në vendet tona është më shumë se sa dyfishi i atij të Bashkimit Evropian. Mosbesimi tek media mbetet i lartë. 64% e qytetarëve në rajon mendojnë se media është e influencuar nga politika. Dhe jo pak, por të paktën mbi 60% e tyre nuk kanë besim tek media sociale. Ka një shqetësim në rritjes nëpërmjet media sociale, po përhapet shumë edhe lajmi i rrem. Raporti nuk sjell asgjë të re sa i përket mosbesimit të qytetarëve të Ballkanit tek politika. Është konstantja e pandryshuar e mosbesimit tek partitë politike. Partitë politike vazhdojnë me 74% të jenë më të pabesuara, ku institucionet, ndër institucionet më të pabesuara mbas partive politike fatkeqësisht është parlamenti dhe pastaj vazhdon qeveria. Sondazhi gjithashtu flet për një rënje të mbështetjes në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Ndonë se qytetarët e Shqipërisë dhe Kosovës vazhdojnë të ruajnë një optimizëm më të lartë krahasimisht me fqinjët, për bregun optimizmi në rënje në Ballkan vjen si pasojë kozgjatjes së procesit të antarësimit. Ryan Wesley Ruth, personi për të cilin autoritetet dyshojnë se bëri përpjekje për atentat ndaj ish-presidentit Donald Trump, është paraqitur përpara një gjykate federale sot në Florida. Ai u ndalua nga policia të dielën pasi iku nga vendi i ngjarjes, një fushë golfi ku i pranishëm ishte ish-presidenti i cili po luante golf. Shërbimi sekret gjeti në vendin e ngjarjes ndër të tjera edhe një pushkë të llojit AK-47. Për të mësuar më tepër detaje, unë do të lidhem tani drejt për drejt me gazetarin e Zërit të Amerikës Artan Haraqia. Artan, të përshëndes. Atëherë, ne jemi njohur sot me faktin që i akuzuari për këtë sun që duhet të thënë është i dyti nda ish presidentit Amerikan Donald Trump ka dalë për para një gjykate federale. Cilat janë akuzat që ungritën nda i ti? Nda i të dyshuarit fillimisht e ungritën dy akuzat, të dyja për armbajtje. To, pa dyshim, nuk janë dyshimet kryesore për çfarë u ndalua zoti Ruth të dielën, si që thatë edhe ju, nëse ish presidenti Donald Trump po luante golf në klubin e tij privat në Palm Beach të Floridas. Një antar i shërbimit sekret që ofron mbrojtje ish presidentit e bren tytën e një pushke që kishte dalë jashtë një shkure afër rrethimit të fushës së golfit. Ky pjesëtar i shërbimit sekret qëllon menjëherë në atë drejtim dhe personi që fshihej aty, që dyshohet ke qenë Ryan Wesley Roth, ikën më vrap drejt makinës së tij. Me ndihmën e një dëshmitari, dyshuar identifikohet dhe kapët në një autostradë ku larguar nga Palm Beach për në qarkun fqin. Akuza për dyshimin kryesor, pra atë që autoritetet thonë se ishte përpjekje për të kryer atentat, mund të ngritet ndërsa hetuesit mbledhin dëshmi shtes. Në vendin e ngjarjes, siç e thatë edhe ju, gjet pushka AK-47, por gjetën edhe çanta shpine me shumë ushqime dhe një kamerë dhe gjëra të tjera. Ndryshe nga atentati i parë ndaj zotit Trump me 13 korrik, autori së cilës u vra duke mos lënë pothuajse asnjë informacion mbi cilin mund të kuptohet pak të një motiv pse e kreu sulmin. Kësaj radhe, pra për rastin e dieshëm, janë zbuluar një mori publikime që i dyshuari duket se ka bërë ndër vite, kryesisht në rrjetet sociale. Në vitin 2016 për shembull, ai ka votuar për zotin Trump. Mirpo me kalimin e viteve është kthyer nga një person që ka qenë i mbushur me zemrim për ish presidentin, cilin shpeshherë e ka portretizuar edhe me terma ofendues. Një prej arsyeve për këtë mund të jetë mbështetja për Ukrainën, për cilin ai thotë se nuk ka asgjë gri në atë konflikt. Aty gjithçka është bardhëzi dhe se lufta sipas tij duhet të fitohet më patjetër nga Ukraina. Hetimet kryesore për rastin po zhvillohen nga Biroja Federale për Hetim, nga FBI-a, pra mirëpo edhe guvernatori i Floridas Ron DeSantis njoftoi se edhe shteti Floridas do të zhvilloj hetimet e posaçme të tij për këtë rast.
Sigurisht, këto hetime do të ndimojnë më pas edhe për të hedhur dritë mbi motivet kryesore, le të themi, përveç atyre që janë zbuluar deri më tani që duken si arsye personale ose inate personale të dyshuarit për këtë sulm. Edhe një pyetje tjetër, Artan, është sulmi i dytë, le të themi, ndaj ish presidentit Donald Trump. Çfarë do të thotë kjo për Amerikën? Si është përcjell ky sulm, ky lajm atje? Blerta, nuk janë vetëm të dy rastet e atentatave, apo që dyshon se ishin atentate ndaj pasi ky rast, ende nuk ka një akt akuzë të zyrtare për çështjen e atentatit. Zyrtarët e FBI-s vetëm besojnë që personi në fakt planifikonte të kryente atentatin në bazë të dhënave që kanë mbledhur deri më tani, por në përgjithësi fushata zgjedhore presidenciale në këtë rast është mbushur me zhvillime të pashembullta. Janë padyshim më kryesoret rasti i atentatit ndaj zotit Trump me 13 korrik dhe ky i dyti që tregon se vazhdon se retorika të jetë shumë nxitse, vazhdon të ketë shumë përçarje në mesin e popullatës, por është edhe largimi i një presidenti që vazhdon të jetë ndëtyr nga gara për të rizgjedhur, zëvendësimi i tij me nën presidenten Kamala Harris dhe të dy kampet të ndara në dy këndet të veçanta, të cilët marrin gjithçka për keq atë që thot kampi tjetër dhe gjithçka për mirë që thot kampi i kandidatëve tyre të preferuar. Sot i Trump, për shembull, sot në deklaratën e parë që ka bërë për Fox News Digital, për faqen e internetit të Fox News-it në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pajisoi rivalet e tij politik që ishte retorika tyre ndaj tij që nxiti njerëzit, që po nxit një urrëti ndaj tij dhe që po nxit persona të caktuar për të bërë përpjekje edhe për ta vrarë. Lirta? Artan, unë të falenderoj për gjithë këtë informacion që përcolle për ne drejt për së drejti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke që nuk do të jetë fort e lehtë edhe puna për ju, sepse ky proces zgjedhor, kështu si ka nisur, do të ketë ngjarje dhe ndoshta do të jetë edhe më i nxehtë se ato që e kanë para aprirat. Të falenderoj dhe punë të mbarë edhe për ju. Ecim tani më tej, kryeministri britanik Starmer u prit sot nga homologja italiane Giorgia Meloni në vizitën e tij të parë zyrtare në Rom. Sipas mediave italiane, çështja kryesore e vizitës është pikërisht marrëveshja për emigrantët mes Italisë dhe Shqipërisë, që në një të ardhme mund të përdoret edhe nga Anglia. Kryeministri britanik Keir Starmer zhvilloi këtë të hënë vizitën e tij të parë shtetërore në Itali, ku kryefjale diskutimeve me homologën e tij italiane Giorgia Meloni ishin emigrantët e palishëm dhe mënyrat e parandalimit të tyre për të hyrë në shtetet respektive. Gjatë konferencës për shtyp, Starmer shprehu interes për marrëveshjen e arritur mes Italisë dhe vendit tonë. Ju keni bërë një përparim të jashtëzakonshëm duke i ndalur kalimet ilegale që në fillim, si dhe duke luftuar bandat e trafikimit. Si rezultat, kalimet e parregullta në Itali nga deti janë ulur me 60% që nga viti 2022, tha Starmer, i cili është zotuar të luftoj migrimin e palishëm në Britani, ndërsa është shprehur edhe kundër deportimit të emigrantëve pa dokumenta drejt Ruandës. Por udhëtimi i Starmerit në Itali tashmë ka nxitur kritika madje edhe brenda partisë së tij. Deputeti laborist Kim Johnson tha për The Guardian se ishte shqetësuese që Starmer po kërkon të mësojë nga një qeveri neofashiste, veçanërisht pas trazirave kundër refugjatëve dhe terrorizmit racist të ekstremit të djathtë që përfshiu Britaninë këtë verë. Përveç marrëveshjes me Tunizinë, qeveria Melonit ka rinovuar një marrëveshje të diskutueshme me qeverinë libiane, të mbështetur nga OKB-ja në Tripoli, që daton nga viti 2017, në të cilën Roma ofron trajnime dhe financime për rojet bregdetare libiane për të ndihmuar në parandalimin e largimit të emigrantëve ose kthimin e tyre përsëri në Libi. Grupet e të drejtave të njerëzit thonë se marrëveshja ka bërë që mijëra migrantë në ndalim arbitrar të kthehen në Libi për të përballur atje me torturën dhe abuzimin e autoriteteve. Analisti amerikan Eduard Joseph i bën thirrje Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian që të mos sillen butë me Serbinë, pasi sipas tij po destabilizohet Ballkani dhe po bashkëpunon Serbia me Rusinë dhe Kinën. Analisti amerikan, që është edhe njohës i mirë i çështjeve të Ballkanit, tha gjatë një interviste për Radio Televizionin Shqiptar se Perëndimi duhet të rris presionin mbi Vučić. Situata mes Kosovës dhe Serbisë, si dhe qëndrime që po mbahen karshi të dyja palëve nga liderët e Bashkimit Evropian dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës, për analistin amerikan për çështjet e Ballkanit Perëndimor,
Edward Joseph janë të gabuara. Dhe në vend që të tregojnë forcën, të dyja si SBA ashtu edhe Bashkimi Evropian, ato kanë përkrahur Vučić, ndërsa Kurti i druhet sankcioneve në Kosovë. Mesazhi im është i qartë. Dobësia sjell dobësinë, kështu që ne kemi qenë të dobët me Vučić edhe pse e dimë aleancën e tij të fortë me Rusinë dhe me Kinën. Ne të gjithë kemi parë Vulin të takohet me Vladimir Putin dhe Vučić që pret Xi Jinping. Gjithashtu ato kanë marrëdhënie të ngushta me Iranin. Kjo është gjendja dhe Kurti thotë: "Unë e shoh sa të dobët po tregojnë dhe unë po përfitoj." Dhe ndërkohë tregohet provokativ me serbët e Kosovës dhe ky është një problem i madh. Ndërkohë që për profesor Joseph zgjidhja mbetet tek hapat e menjëhershëm që fushitë më dha duhet të ndërmarrin për të ndërruar me shpejtësi të gjithë politikën e tyre në lidhje me Ballkanin Perëndimor. They have to completely change this posture towards Belgrade. SBA duhet më njëherë të ndryshojë qëndrimin kundrejt Beogradit dhe pastaj mund të kemi një shans për Prishtinën. Të liderët e SBA-s dhe BE-s nuk po bëjnë asgjë, pasi duan përkrahjen e Serbisë për Ukrainën, si dhe duan litiumin e këtij vendi. Duhet jetë e kundërta. Sa më shumë presion t'i ushtrojë SBA dhe BE Vučić, aq më e madhe do të jetë përkrahja e tij për Ukrainën dhe do të kemi më shumë shanse të bindim popullin serb që gërmimi për litiumin nuk dëmton ambientin. Marrëdhënia e liderëve europian si Macron apo Scholz me presidentin serb Aleksandar Vučić për analistin amerikan të çështjeve të Ballkanit Perëndimor janë në ndjekje të politikës së Shteteve Bashkuara të Amerikës. Bashkimi Evropiani është përgjigjur pozitivisht kërkesës së presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić për të rinisur dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, pavarësisht se Vučić u kushtëzoi dialogun me 7 kërkesa. Bashkimi Evropian njoftoi përmes dhënësit Peter Stano sa mirëpreh thirrjet e fundit të presidentit serb Aleksandar Vučić. Ne e mirëpresim nga dëshmërinë e shprehur nga presidenti Vučić për të vazhduar angazhimin në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Pozitivisht e marrim edhe thirrjen e tij për serbët e Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhjet në Kosovë dhe të riintegrohen në të gjitha institucionet e Kosovës, nga të cilat janë larguar në vitin 2022, tha Stano. Ai tha se BE-ja vazhdimisht i ka bërë thirrje Beogradit që të inkurajojë riintegrimin e serbëve në institucionet e Kosovës dhe Prishtinës që ta mundsojë atë. Marrëveshjet e dialogut i parashikojnë hapat dhe procedura që kjo të ndodh në përputhje dhe duke respektuar kornizën ligjore të Kosovës, tha Stano. Në këtë kontekst, implementimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është shumë i rëndësishëm, shtoi ai, duke ju referuar po ashtu kërkesës së Vučićit për themelimin e asociacionit në Kosovë. Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve kërkon investim nga qeveria për ndërtimin e sistemeve anti-dron. Drejtori i Burgjeve tha se grupet kriminale mund t'i përdorin dronët edhe për ndonjë sulm mbi sistemin e Burgjeve apo ndaj rivalëve të tyre. Dy rastet e konstatuara ditëve të fundit ku në burgun e Burrelit dhe atë të Peqinit janë tentuar të futen celular dhe drogë përmes dronëve, ka bërë që drejtori i Përgjithshëm i Burgjeve të kërkojë fonde për investime në sistemet anti-dron. Për opozitën, apo edhe vetë drejtuesit e sistemit, grupet kriminale mund t'i përdorin edhe për ndonjë sulm të mundshëm. Tentativat e grupeve kriminale për të goditur veprimtarinë e grupeve rivale mund të ishte edhe një sasi eksplozive, e cila do të ishte fatale për sistemin penitenciar edhe për dënuarit të parëvurgosur. Kjo është një moment që duhet na vënë në alarm gjithë Komisionin e Sigurisë, po gjithë institucionet e sigurisë kombëtare, sepse përdorimi i dronëve mund të krijojë një rrezik shumë të madh nëpër Burgje. Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka bërë një kërkesë për buxhetimin e sistemit antidron në gjithë JVP-t e Republikës së Shqipërisë. Teksa ishte te Komisioni Parlamentar i Sigurisë, drejtori i Burgjeve u përball me kritika për ngjarjen e dhjetorit të vitit të shkuar, ku në një burg u vranë një i burgosur. Futet armë në burg, vriten të burgosur, ekspozohen shkresa zyrtare që burgu i sigurisë lart Pekinit i që kthyer në hotel me pesyje, që dëshmon lëshim mbas lëshimi, degradim mbas degradimi, aty ku ishin bosët e krimit, ekspozohen raporte që burgu i sigurisë në Durrës ishte kthyer në hotel me pesyje për të burgosurit e korrupsionit politikës. Kjo ngjarje është në hetim. Mund dalim me një vendimarrje përpara vendimit të një gjykate. Gjatë seancës dëgjimore, u bë ditur se do të mbyllet paraburgimi i kuksit, do kërkohet me buxhetin e ri rritja e pagave të punojësve të burgjeve, ndërsa burgu i Lezhës do t'i kalojë për administrim Ministrisë së Shëndetësisë. Shqiptarët janë rreshtuar gjithmonë në anën e duhur të historisë dhe këtë shembull e tregon konferenca e Pezës. Vlerësimin shkencor dhe historik për këtë ngjarje tregoi sot Kuvendi i Shqipërisë, i cili nëpërmjet kryetares Elisa Spiropali organizoi takimin ku morën pjesë akademik dhe nxënës të shkollave të mesme.
Parlamenti i Republikës së Shqipërisë në bashkëpunim me Akademinë e Shkencave dhe Akademinë e Studimeve Shqiptare organizoi të hënën sesionin shkencor antifashizmi shqiptar si vlerë mbarëshoqërore. Konferenca u organizua në sallën e seancave plenare, në të cilën gjatë fjalës së saj kryetaria e kuvendit zonja Elisa Spiropali theksoi rëndësinë e konferencës së Pezës. Peza si simbol dhe simboli i Pezës ishte fronti i parë që i rreshtoi në krah shqiptarët e ndershëm e patriot. Ishte leksion i madh që u dha historisë dhe që historia vazhdon t'i japë edhe sot. Se të bashkuar me njëri tjetrin, pavarësisht bindjeve, ideve, feve, ne shqiptarët mund t'jemi të suksesshëm. Të njëjtin akt bashkimit të shqiptarëve përpara mbylljes së luftës së dytë botërore, zonja Spiropali e solli në kohë, edhe kur u bë betejë e fundit për shërimin e Kosovës. Antifashizmi dhe patriotizmi ishin themelet e zgjedhjes së pamëdyshë të Shqipërisë në vitin 1999, kur ajo sërish u rreshtua në koalicionin politiko-ushtarak të drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kundër diktaturës së fundit nacional-fashiste të Miloševićit në Ballkan, në betejën më të madhe ushtarake dhe morale të ndodhur në Evropën e pas luftës së dytë botërore. Kryetaria e kuvendit vlerësoi qëndrimin e shqiptarëve, duke u rreshtuar në anën e duhur të historisë. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia e kreu sot homazhe në varrezat e dëshmorëve për të kujtuar këtë ngjarje historike. Në 82 vjetorin e konferencës së Pezës, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i kreu homazhe në varrezat e dëshmorëve për të kujtuar këtë ngjarje historike për popullin shqiptar dhe për të risjellë në vëmendje simbolikën e kësaj dite të shënuar. Për gjithë ata që u mlodhën bashkë para 82 vitesh me një vizion që kur shqiptarët bëhen bashkë, bën gjëra të mrekullueshme. Thyen armiq që mund të jenë shumë të fortë, shumë të pushtetshëm, shumë të armatosur, po një shqiptar me një shqiptar tjetër, me një ndjesi, me një energji dhe me një zjarr brenda mund të thyej çdo fuqi të pamposhtur. Ndaj faleminderit Peza, faleminderit Pezakëve, faleminderit shpirt të madh të Babëslymit. Ai shtoi se historia na ka mësuar sa e rëndësishme është të bëjmë gjërat e duhura, të drejta dhe të nevojshme, ndërsa u ndal edhe në disa nga investimet thelbësore të Bashkisë së Tiranës për zhvillimin e kryeqytetit. Sot që të respektojmë të moshuarit, është gjë e durë, por që qeveria të filloj këtë reform të jashtëzakonshme për të rritur pensionet, është gjëja e nevojshme. Sot t'i gëzojmë fëmijëve të vegjël, është gjëja e durë, por që ne të ndërtojmë 44 shkolla, nga cilat 4, vetëm këtu në 5, është absolutisht gjëja e nevojshme. Në mesazhin e tij Velia i bërë një apel për bashkim, duke lënë pas ndësitë politike kur bëhet fjalë për punë që të çojnë përpara zhvillimin e vendit. Qeveria reflekton duke ulur në 3 nga 5 vitet që studentët e mjekësisë duhet të punojnë në Shqipëri pas studimeve. Një tjetër përmirësim i ligjit ka të bëjë edhe me mjekët e rinj, të cilët nuk punsohen brenda 3 muajve të parë. Ata do të paguhen me 80% të pagës. Por sërish studentët e mjekësisë kërkojnë anullimin e këtij ligjit. Nuk kemi asnjë arsye objektive. Pas ndryshimeve të propozuara nga gjykata kushtetuese për projekt ligjin e studentëve të mjekësisë, ky i fundit ka kaluar sot me procedurë të përshpejtuar për diskutim në Komisionin e Edukimit dhe atë të Shëndetësisë. Qeveria ka reflektuar ndryshimin e viteve të punësimit të detyruar në vend pas diplomimit nga 5, 3 dhe 2 vite që ishte, në 3 vite për ata që janë në vitin e parë këtë vit dhe pastaj kalon në 2 vite dhe 1 vit angazhim për ata studentë që tashmë janë në vit të 5 dhe vit të 6. Në qovë se qeveria e kishte planifikuar 5 vjetë, gjykata thot, jo 5, po 3, kush ka mesatarin më të mirë, do ketë të drejtë të zgjedhë. Kjo është transparenca dhe kjo është meritokracia. Ndryshimi tjetër ka të bëjë me garantimin e punësimit të tyre brenda 3 muajve të parë pas diplomimit, si dhe shpërblimi, nëse kjo nuk ndodh. Bëjmë një ligj antikushtetues, që i ekspozojmë këta mjekë që sapo dalin punë, përpara një veprimtarie të paligjshme, se janë të paligjencuar. Dhe ky ligj thot që unë nuk t'jap diplom, për pasoj nuk e licencë, dhe ti mund të punosh. Cili nga ata që punon, është mjek këtu që punon veprimtari të drejtë për drejtë, private apo publike, nuk ka licencë të urit mjekve, ka ndonjë, po kështu ta kalojmë prapë nxitim. Studentët e mjekësisë përmes një shkrese drejtuar kuvendit kërkojnë anullimin e projekt ligjit dhe zëvendësimin e tij me një projekt ligj që të nxjisë motivimin e tyre të qëndrojnë në Shqipëri.
Ata kanë kërkuar që për shkak të nevojave të larta, dega e mjekësisë së përgjithshme të kthehet në deg prioritare dhe studentët të trajtohen me pagë minimale gjatë kohës së studimit, si dhe të dyfishohen pagesat e shërbimeve të mjekëve roje në QSU-t, pasi shpesh kjo barrë mbahet nga mjekët specializant. Mbetet për të parë nëse këto ndryshime do të kalojnë në parlament dhe cili do të jetë reagimi i studentëve, të cilët edhe një vit më parë kundërshtuan projekt ligjin me protesta dhe bojkot. Si vjet në shkollën profesionale Beqir Çela në Durrës u regjistruan 400 nxënës më shumë se një vit më parë. Kryeministri Edi Rama takoi të rinjt, të cilët po marrin një zanat dhe u premtoi se qeveria do të ndërtojë një konvikt me kushte moderne. Kryeministri Edi Rama vizitoi këtë fillim javë shkollën profesionale Beqir Çela në Durrës, ku këtë vit numri të regjistruarve ka arritur në 1200 nxënës në total. Sipas kryeministrit, kjo shkollë vetëm këtë vit pati 400 regjistrime të reja, ose 20% më shumë se një vit më parë, dëshmi reale se çdo vit e më shumë të rinj po orientohen drejt arsimit profesional. Kreu i qeverisë u takua me student të vitit të parë, ai premtoi konvikte të reja për ata që vinë nga rrethet, ndërsa u shpreh se zanati që po marrin është më i kërkuari në tregun e punës. Do t'ju bëjmë një konvikt që nuk do keni më qef me marru shkollën. Aq të mirë do t'ja bëjmë konviktin. Kështu që në fillim të vitit tjetër do vi unë të tashof bashkë me ju, edhe qofë se nuk do t'jetë si po them unë, do t'a bëjmë prapë nga para, po do bëhet kështu si po them unë. Që t'jeni, edhe këtu do t'i do bëjmë fushat e sportit, se do ke gjithmonë më shumë nevojë për ju, e gjithmonë më pak nevojë për njerëz që kanë diplomë, po s'din bëjnë asë gjë. Kjo shkollë është akredituar në 5 drejtime të ndryshme: shërbime, mjetesh transporti, teknologji, informacioni dhe komunikimi, elektronik, termohidraulik, mekanik dhe 2 drejtime mësimore pas të mesme. Sot është luetur në Laç ndeshja mes Vendasve dhe Partizanit, sfidë që u mbyll në barazim 1-1. Rezultat që nuk i shërben Kurbinasve, të cilët renditen të fundit, ndërsa Partizani ndodhet vetëm 2 pikë nga Egnatia kryesuese e kampionatit. Dy gola në 10 minutat e fundit të ndeshjes fikson barazimin 1-1 midis Laçit dhe Partizanit për javën e 5 në Abisinet Superiore, një rezultat që nuk i pëlqen asnjërs prej skuadrave. Vendasit mbeten në fundin e renditjes me vetëm 3 pikë, ndërsa Tokujt edhe njëherë nuk janë në gjendje të ruajnë avantazhin e minutave të fundit. Me nisjen e takimit, Zeka pati rastin e parë të denjë për Kronik në minutën e 15, kur gjueti me të majtën brenda zonës, por reagimi ndaj Sinanit ishte në lartësinë e dur, duke shpëtuar portën e Laçit. Mundësia për të kaluar nëpërsi Vendasve ju erdhi në minutën e 42, kur Bullari gjueti me të djathtë në disa metra larg portës. Qirko gushton dhe i mohon golin. Një minutë më pas gjon Tresa, por mbrojtja e Partizanit bllokon gjuajtjen dhe Laçi fiton vetëm një goditje nga këndi. Edhe në pjesën e dytë ishte Zeka që dha shkëndinë e parë, pasi kishin kaluar plot 18 minuta pas pushimit. Gjuajtja time të majtën kalon ndaj Sinanin, por ndalet nga shtylla. Më pas, Melo brenda zonës godet apo pason. Topi kalon gjithë pasyrën e portës së Qirkos pa u devijuar nga skuqsh drejt rrjetës. Goli vjen në minutën 80, kur Bincuka zbret nga e djatha deri në fundore, duke tërhequr edhe gjithë mbrojtjen e Laçit. Pason prapa për Zekën që këtë herë nuk gabon dhe kalon Partizanin në avantazh me të majtën. Reagimi i Laçit nuk mungon dhe Vendasit i dhën përpara për barazimin, të cilët e gjejnë vetëm 5 minuta më pas. Mballthysa merr një pasim brenda zonës dhe godet me njëherë me të majtën, duke mos lënë asnjë shans Qirkos. 10 minutat e shtesës nuk sonë asnjë ndryshim, pavarësisht përpjekjeve të dyja skuadrave për të dalë me maksimumin e pikëve nga takimi. Kemi mbritur në mbyllje të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj që zgjidhni Radio Televizionin Shqiptar për të informuar. Bashkënat në mirë.